Mayfest. Afrohet moj, festat e mojit. E vërtet, po mas pari kalzom ti mu frizurën e kam mirë sa u qova pi gjumë. Frizurën ma mirë se une e ki sigurt. Po thu. Po. Qa, qa e po rëndzime. Më dohë mirë të revizarë. Qek qërë e vete? A e ki mirë? Ne, se ne, se pak si, pak si liki, brishtitit të dohët, po mirën. Kek, fam diri që mas pari për tesën që na bone për me folja dhe me zbërthuj pak për Mayfestin. Mayfestin. Po, më bambu që ndodhe në Ulqen. Faktikisht në 2009 ka fillu, edicioni i parë, ku Bambuja dhe me shoqnin e vet, që janë kone dhe klienta besnik, kanë shku me thymën e tonin edhe me dalpi për dishmëris Prishtinës. Edhe ka rezultu diçka e bukur edhe, e kur në këthymë Prishtinë ka thonë që pa dyshim që do të me përcil këtë vibe edhe të njerës tjerë. Kështu që si vjetë, kemi me pasë një program shumë të mirë, sepse i kemi shumë DJ, edhe që është taj kambitort, është edhe Jimmy Lewis, është një producent i muzikës elektronike, është producent i labelit Purple Music nga Zvicra. Për ndryshë është nga Zvicra, është një DJ që ofron muzikë plazhore. Plazhore. Pikërisht për bambu. Zhanri më i mirë i muzikës, po i mirë këta. Po, elektronik plazhore. Plazhore. Plazhore për lidhët edhe me pleasure anglisht edhe me plazh. Po, e vërtet. Festival, dhe më thonë, nuk është veç një mbrëmje? Jo, aty kanë nuk unë 4 mbrëmje. Faktikisht, po, fillan të premë të në kekë, dikon ka mas ditja, sepse njerës të veç fillojnë me shku atje, më akomodu. Na si ekipë kemi mundu që mi akomodu në për dhoma, ata që kanë rezervu dhoma, ata që janë, dhe më thonë, në për vene tjera, shkujnë në vene tjera. Po është rëndësishme me cek kek që në festival, për ata të cilët nuk jenë në rezortin o Trant, mund më arë në festival, për shemë në dit e kanë 10 euro biletën, për nëse dojnë për 3 ose 4 dit, mundën me marë 20 euro. Ka me pas lera mani të zhanëve të ndryshme, sepse kemi DJ Vendor, kemi DJ Isne, Banksin, DJ Gamble, është 69. Këta kam lëshu pak muzikë hip-hop, R&B dhe reggae, ndërsa pjesa tjetër është e bazuar pak edhe muzikës elektronike. Muzikë elektronike kemi Mr. Coolin, është pi Shqipëris, është Mimi, është pastaj jenë edhe dy DJ primalit zi, është Kendrock, edhe Milok. Ky Milok është shumë i mirë, sepse ka performu edhe në festivalin e C-Dance që ma në Bud, edhe është festival prestigjës, kështë që unë vetë kënë hi me ngu, se të s'kisha një kur për ta, po kër e kena ngu, ka thonë, wow, banë me ngu shumë plashtë. Që mirë të reklamu në paramendoj, së tash vetën atje? Kek, besoj që jam ambasador shumë i mirë i Bambu, sepse profesionin që profesionin e kam një si ti nga gazetar, kështë që për me folë se kena problem. Po, bash. Pra, Mayfest, moti zakonisht merë shumë i mirë, apo jo? Po, moti, bile njerës janë e së në fliksu pak. Edhe pse këtu, nëse parashikojmë na, motë në Prishtin jo kështu, jo do të bje shi të shnunë në djelen, moti në qenë, këj tjetër. Po, e vërtit, që bile djelen në drëgësh në Snapchat-a, se e ndu i bua dhe përfundimit e fundit skenës, se është skena gigante që jenë të pojnu, për ndrysh e kena marrë dhe VJ që kena me lujtë me drita. Nuk është veç si party në kafesh, po është skene madhe të aman? është skene madhe, është një skene që e kena ndërtu si vjetë ma gigante, sepse vitin e kalion një në kohën kek dykën ofër 4.000 persona. E si vjetë pritë të numri më rritë ma shumë, sepse njërës të folin të njëri tjetër, kena kalion mirë, kena kalion mirë. Folin, qatë keshë, qatë keshë, qatë kështu që edhe vjen ta theksoj që Jimmy Lewis do të vjen ditën e diell, ai do të lansoj muzikë që vjen dikon ofër 12 natës. Ajo pritet më kon një pinatëve më të zjarta. Të paharrueshme. Të paharrueshme, po se po. Në brigjet e tjetër që apo me cik është që në si ekipë kemi bo një program shumë të mirë, sepse kemi mendu që për njerëzit kur vinë atje, mësë me
pas monotoni, sepse jo më fokusu gjithmonë të muzika. E kemi vendosë që një piesë më konë rekreacion, për shemë me lujtë beer pong, njerëzit me pas fan, është për volleyball, tjetra janë disa lojna me pi alkoholike, edhe më fond e kemi vendosë një projektor që me pas movie night, për shemë mas darkare njerëzit, ose mas after partit, nëse dojnë më relaxu. Me pa filma. Me pa detin, po bashkë me detin edhe filmin. Kështu që është një ambient shumë I mirë. A mundem me gjetë informatat, dëmë thënë krejt në që May Fest, me njërë si e shkruva May Mdull Fest? Po, bile me në pos, Facebook. Me bas se regjine shpejt, më dhe me edhe në YouTube me gjetë video në që e kemi bo një vitë 2 minuta, vetë me shkru në bambu, May Fest 2017, ajo, eshen edhe pak a shumë se si, u konë vitën e kalumë. Në faktikisht për njerëzve. Gjithmonë njerëz në ndrohen, sepse normalisht nuk mund menajt 24 orë në plarë, se njerëz ka nevojë edhe më hangër. Dalim tek dhomat që për person është... E, për ato dhe ishte më pytë, më thonë, a duhet marrë dikush atje me shku ma heret, mu me gjithë vend, apo mu të prej këtu? Jo, është puna që në faktikisht dhe dhomat tashma veç janë rezervu, kanë me jetë edhe disa dhoma. Vesh kanë qytetë, sigurisht, a? Po, sigurisht aty për edhe që mujnë me gjithë, po 35 euro ke është vila me fletë për person, aty përfshihet normalisht më njëzi edhe një darë spektakulare që normalisht të shërbet, sikur në resortat, kur shkojmë Turki, atje, merë hanë qatë dush, dikush hanë ma shumë, dikush hanë ma pak, dikush ja qëtë ma mirë, dikush ja qëtë ma lirë, dikujt ma shtrajt. Po, për ndryshe, është rëndësishme që një vibe I mirë është të nga prit atje edhe definitivisht konvokon një për pushimeve që na normalisht e planifikojmë qdo vjetë kur shkojmë me një maj. Edhe besoj për njerës të cilët kanë me ardhë, nuk kanë më zhgënyi, edhe kanë më këtyt te për me një energjit qarë në Prishtinë. E, të shumë, a këthejmë ata që kanë qenë vjetë, nëse këthejmë ata, edhe kanë të shpëndohë fjallën, sigurisht se My Festit do tjetë shumë më I mirë, se som edhe vitin e kalumë, pasë qysh nga të regaj edhe Fisnikër, që gjdo vit është shumë I mirë dhe në rritje e si për pra një festivali vërtet, 4 ditë, bratë, prem të shtu në ditë dhe të hane, e kene dilën, qështa dhe vetë, pritët një ditë e veçantë me një DJ shumë qartë. A folën e qysh? Mirë folën, mirë folën, ti zakon e shtu folën mirë, në gabanë. Bile, bashta më tjefë dhe komplement. Ka më përshdo ditë në televizion edhe me gabu, tash. Në faktikisht, bashta më tjefë një komplement për këndimin e qartë që I kështë. A, po. Ma, mi jam shumë të danë. Fanderit shumë. E keko, fanderit shumë ty, edhe klanit që në japi hapsirë, që të pakten mi të regu njerëzve që diqka e mirë për ju përret në ullqenë. Po. Bambu My Fest 2017 e lëpni në Facebook për ma shumë informata, aty I keni edhe telefonat nëse do një me folë direkt me ta për organizim, nëse keni ndo një pytje për rezervime edhe pse dhomat janë argju, po ka aty për rreth pra në plajën e madhe të ullqin.